forma von novice njerin nga këta ivuj tan rashqiti, që ishte kapani, kërën kërëra kufirin e gjitha këtu. Po. Kapani kështë ikur. Patëm një njohje të gjatë në të. Patëm edhe kontradikt në të, për asyë sa i mori një rrugë të shtremër. Edhe përfundoj keqë. Ta shti, aji ka vdekur, unë... E, nuk jam lënë të... Nuk duhet folur, kur dikush des. Sigurisht, sigurisht. U me gjitha ta, në që kuptimi e thoni ju rrugë të shtremër? Në qëfar kuptimi rrugë të shtremër? Fal. Në qëfar kuptimi e quani rrugë të shtremër? Kaplan Resulit. Ma i mund që a ishte një... Fillimisht, aji... Person që përndosh nga regjim. Aji shkroj dhe botoj një libër të radhëtia. Që ishte me tem nga Preshevë, që të regonte ishte një roman që u vlerësua shumë në Republikën e Shqipërisë. Edhe Kapani për shkak të asaj, ati libri, merej nga grupe shoqërues, qohej nga ndërmarja në ndërmarje, nga kooperativa në kooperativ, dhe nga reparti ushtarak në reparti, shetit e gjithandej për propagandur luftën e popullit Kosovës kunder ishë, në hënë, mërëtëri si Jugoslave, po dhe kunde revizionistëve të cilët në këshin rishtypur, robruar. Në këtë kohën isha i internuar në Tepelin. A, tani në ngatrua pak, e lëm pak Kaplanin atere dhe vemi dhe internimi juaj. Ajo, e lëm pak Kaplanin një moment. Atere, ju jeni në Prishtin. Po. Pse vini në Tiranju, kur ishet Mirë Bukur në Prishtin? Qa ndodhi? Ta shë ne këshim kryuar një grup ilegal, patriotik në Prizren, sepse unë përshka këtë rëthana u detyrova të lëviz nga Prishtina në Gjakovë, nga Gjakovë në Prizren. Sepse më rizikohesha nga udhba, më kërkoni në udhbe, më këshin marrë atje, më ndoheshin të më trembninet, më kudi unë... Ju ishët dhe printar politik në atë kapre? Ta, sigurisht tani, më isha unë kisha organizuar një greve me nëzonsit e normales në Gjakovë. Edhe këte greve këshim organizuar une, e kisha nisur me tre shok të tjerë me sistemi 1+3. Duke i porositur që ju u thoni shokve që sonte do të refuzojmë ushqimin, me këtë motivacion, por më stërgunë që u kam thonë unë. Edhe në këtë mënyrë, metëm të pas buluar nga udhba. Ky quhet sistemi 1+3? 1+3, ky është sistemi 1+3 që më vonë është përdorur në 68-ën, është përdorur edhe në 81-shin në gjithë Kosovën. Kështu që, për shembë ideja e ty seni, nuk mund të kapej nga organet, për arsye se edhe aja shtu e kishte organizuar. Ju ishet kunder kujt? Kunder ishet për pavarësinë e Kosovës? Kush që ajo që ju kërkon? Ne ishim kunder pushtetit të Titisë Jugoslavë. Sepse ato ishin tokat tona dhe këshin metur padrejtësisht në sëndimin Jugoslavë. Kjo ishte... Kërkesa jonë. Po, ju kërkonit bashkim e Shqiprin? Sigurisht që kërkonit bashkim, edhe nga Prizreni, nga Gjakova, kur shkohëm në Prizreni, ne kryuam aty një grup ilegal. Ne në krye Bedrush Çolakun, i cili ishte i Prizrenit, edhe i takon të ati tjetë këta i grupit, që i Prizrenas, me një program që edhe sot, më duket mua nuk mund t'i heqish një presje. E keni programin? Po e kemi, unë e kam thënë, kur kam ardhë këtu në 100 herë, jo një herë atë program, që janë atë në dokumentet e ish-ministrisë brëndshme, atë janë atë dhitha. Ky, tashti, thelbi ishte ky, ne do të punojmë për bashkimin e kombit, në një shtetë të vetëm. Dikur lindi ideja që dikush duhet të kalon të kufirin për të njoftuar këtu qeverin që ne egzistojmë si organizatë. Bedrushi, në atë kohë, ka mërvesh më vonun, është lidhur me Adem Demaci. Adem Demaci kishte në çdo qytet nga një grupë. Edhe grupë ju në ishte pjesë e kësaj tërësie të veprimtarisë ilegale që bëhej, si të thuash në shkallë, kontare
jashtë kufive të, të shtetit shqiptar. Atëherë, u vendos që unë të kaloja dhe të paraqitja këtu programin tonë. O tha, paraqitëm, o tha, si më thonë, në grup, të gjithë ishin të gatshëm të ta kryen këtë detyrë, se atje u shtrua kjo detyrë për të kaluar kufirin dikush, por Bedrushi më zgjodhi mua pa e njoftuar të tjerët, se si ishte bërë ajo nuk e di, më mori me vete, dhe më tha, do të kalosh ti. E një nga arsyet ishte se unë isha nga Shestani edhe mund të kalohen të rabosh shumë letë kufirin se sa në Prizren. Edhe këtë më vasi arsye, edhe më caktoj si shoqëruas një shok të grupit që quhet Fadil Cukaj. Më vonë kanë bërë burgja, ata kanë qenë të, është tjetër ashtu që mund të flasë më vonë për këta, për këtë grup. 15 ditë kemi përgjiru me Bedrushin në për Prizren, në përshetitorin e Prizrenit, ku ai mjep të udhëzime, qëfar do të duhej të thosha unë në... Në Tiran. Në Tiran. Këtë duhet takoni ti në Tiran? Në Tiran unë duhej pa tjetër të takoja dikën në, në Udheqja. Pa ditur kë? Pa ditur kë? Po. Ju e kishit të dene Udheqjas të Shqipërisë atëre, përveç në Veroqës dhe dini si funksionante, apo? Ne e dinim që janë të mirë të gjithë. Janë të mirë të gjithë. Dhe kjo ishte, kjo ishte ideja jonë. Atëherë. Shqipëria, Shqipëria, kjo është në fakt, të gjithë kanë parë në Shqipëri janë mirë të gjithë. Pastaj kur u hapëm ne. Jo, jo, se ta tregoj edhe këtë. Atëherë. Ne Fadil Cukaj, ju afruam kufirit, edhe Fadili do të më përcilë të mua në kufi dhe do të kthej mërë të lajmëron të grupin që ju ikët, që unë kalova shnoshe mirë. Sa kalova kufirin, ishte një bari aty, si përzoga, i vetë një bari që i ruën të lopët edhe unë po kërkoja ushtarë që dorëzohem, kufitarët, a i më thiri, a i njëriu, e më thakë, ka do, ka, më fash, do ushtarë, do të dorëzohem në kufi, prita ty më tha. I la dhend, si për në brinjë, erdi aty, tha, kushi, unë fash, jam këne nga, po duhet të kaloj në Shqipëni. Mirë, tha, prita ty. Firi në kufitarët që ishin majtë të raboshit, me një emë o Skëndër, o Skëndër, di shakëshu, atyre ata sa po morën vesh që unë jam këtu, po do të dërzohet o fa ky, erdhen dy veta me armë, aty ku isha unë. Njeri më rrinte mbrapa, tjetin doli për para, tha, duhet lartë, unë duhet lartë. Hiqi armë, qarke armatin, qarke, unë e kisha një thikë. Edhe e në shohë aty, atëri tha këti shoku, tha lidhe. Edhe unë që ta dorë mrapa, edhe aji ushtari me lidhu, po dridhej. Po dridhej? Dridhej, kështu nga emocionet, edhe më shtërngoj fort. I thashu në ti që ma në të pushën gati aji për para. Po. Po përkëmi këputit dorë, më lidhej shumë. Ogo, mari, po lidhe o formalisht, a më të bëja ashtu ati ati. Edhe, ku më vojnë, mua vesh që këtë djali ishe nga Lushnja, ky kufitari. Kishte frikë. Edhe mi, po tani më zgjidhi krejt po thuaj ai duat. Ja nëse aty më çuan më të rambosit. Atje që një komandant grupi, ai erdhi më kiti krahve një palto, për të mos se ishe me djerës, edhe më vurin në gojë një cigare, a e pi duhanin, pa edhe pi i thashun edhe për herë parën partizanin, shikova partizanin e në të kohë. Edhe e, më ndezi dhe cigaren, më dhe më lanë në gojë aty dhe shkoj për të marrë dhesh në telefon me të tjerë që ishin zogaj. Në këtë kohë, unë cigare mu, po më paktohi unë në dorë a dorë, në dhe për e merja me dorë të lirë. Kur më pa kë, që i mënja, i thirë ata, po kë, që së shte lidhën? Ka shën letën e atë punë. Ashtu, edhe, më është erdi një grupë pas taj nga Zogajqë, që do të më shëqëronte. Hynja 4-5 ata.
Ja, tham shanin, ha, qen ke dasht, shkelesh tokën e Shqipnis. Se të trajtonin si diversant. Qa të të thoshe unë, po, sigurisht. Po, ti nuk i thoshe gjë atyre, po, ti s'duhet flisje me ata. Jo, jo, unë bilja gojën që të thoshe unë atyre. Po, atyre me këtë do flisje ti, apo, prisje më lartë, më lartë. Më zbritën poshtë, atje më pritën dy oficera. Edhe unë thash, unë tani, unë nuk do t'i apë këtu asë një deklarat, duhet të lidhe me qendrën. Edhe ata referuan po ashtu, u lidhin me dikën atje, edhe erdhi një skaf, nga këto lundra të peshkatarë dhe të aty, apër, dhe më morën e më vunë, me një roje, më vunë në të brenda në skaf, jo jashtë. Aty si për ishte, më thanë, ata oficerë, më thanë, më të folë Shqipë, këtyre atyre njerëve. Kuptaj. Atyre, unë u folë slavisht atyre, unë ata më pjestin për sa gjerande, më kështu mu. Ishte veprimi mirë i tyre, që unë më së paraqitës asë i Shqiptarë. Më qua në Zogaj, në Zogaj erdi një funksionar, po jo, po ka qenë një funksionar i jashtu dhe më qua në Shkodër. Në Shkodër më vundi një shpi nga ato të konfiskuarat e ishpronarve, edhe më vundi një policë atje afër, ishte, ka qenë, a ka qenë e shtunë, apo, dhe qka e tjilë, që kishim edhe të djelen mrapa, edhe më thanë, tani ti këto rishë këtu, edhe me policin, vetëm përsa i përket nevoja tua personale, du të komunikosh gjithë tjetër jo. Në regu, më silin ushqim, kishë aty për të fjetur dhe në gjera tila, polici rinë të dera, edhe unë përita deri sa u gëji e hëna. Dy ditë ka qishë në to, të hënën ka ardhë e lajzë qishti. Që ishte zëvëns, më duke se zëvëns ministri. Zëvëns ministri rendit. I po. Ka ardhur hajt, ka folur me mua. I kemi marrë ato kërkesën, edhe do të ishë në Tiranë. Më kanë bunë makinë, mi alla që rrinte për para me shoferin, midis tyre kishe një perde, mrapa isha unë edhe dy policë. Me një gjip të asaj kohë. Mirë po unë isha kurios të shikja Shqipërinë. Edhe hapja të perden. Dikur më këthyë zëvëns ministri edhe në thandë Jofa. Jofa që vini, anë ju mendoni se gjithë ne jemi këtu patriot të mëdhenj, ne kemi armiq këtu, po sa që kini ju atje. Pra naj, mëse hapat atë ditare, ke e thonë që do të shkosh shektas, do të qojmë ashtu si ke kërkuar ti. Edhe unë se hapa më të perdër, edhe më kanë prurë në Tiranë të kino studia. Të kino studia ishte një lavanteri, e ndarë nga objektet e tjera atje, plot me qashaf të larë dhe me batanije, po kishte edhe një dhomë të lirë aty edhe më kanë lënë aty. Unë nuk isha thonë, unë duhet të rrijë vetëm 7 ditë, se në shpi u kam thonë që po shkojnë në Prishtinë. Nësa kam ardhur këtu, tashi, mas 7 ditë është delë sekreti. Atër gjatë ditë këtyre ditëve të viri intensivisht oficerë të Ministrisë të Brendshme, me bënin pyetjet edhe më linin atje të shkru. Por çfarë pyesnin? Plot gjëra. Që nga mënyra organizimit njërë. Qëfar viti ishte? Ishte 62-shi. 62-shi. Në atë kohë ne këshim prishur marrëdhënjet me Jugoslavinë. Urdo? Marrëdhënjet e Shqipërisë me Jugoslavinë ishte të prishura në atë kohë. E, nuk, e, po, sigurisht. Ishte të prishura. Dhe ata donin të dinin për organizimin e shtetit Jugoslav? Jo, ata njëherë donin të dinin për organizimin tonë edhe programin tonë. A, do të shishit ju? Po, edhe unë u afash gjitha ato që dija për këtë punë. Mas kësa ata filluan të mpyesin për objektet e pushtetit atje, në Prizren, në Gjakov, ku janë, në Prishtinë, ku kësha qenë unë, në Ulqin, ku janë, ato qendrat e pushtetit. Pas taj filluan të mpyesin ku janë, ku është policia, ku gjenet policia.
në Prizren, në Gjako, ku e kanë Ta njërës ishin etues, qëfar ishin? Njërës dhe që u pysin juve ishin etues, ishte sigurimi shtetit, ishte Ministria Brëndshme? Sigurisht, nga Ministria Brëndshme. Gjithë ishin oficera që u vinin aty. Edhe më bënin pyetjet, unë rria pasaj gjithë kohën, shkruaja, ju përgjigjisha një për një atyre pyetje, të nesër me vinin i merrin ato tuf, ato letra, edhe më bënin pyetjet tjera. Shkonte puna deri atje sa unë duhej aq sa dia të fosha edhe për garnizonet ushtarake. Për shembull, në Tiranë kanë pas një garnizon të madh ata. Më pyesni ku janë vendosur ato kazermat e ku janë aty, nga i kanë dalje të gjitha këto dje, me holësi. Deri atje se unë kisha qenë edhe në Zarë, për fat, për shkak se ishin atje armëreshtë e Zarës, me origjinë nga krahina jonë, unë doja të lidhesha me ta. Edhe më pyesin, po, në Zarë, çfarë objekte ushtarake? Për fatën kisha parë një nëndecë, atë që jashtë të asaj, e më pyesin si duke e në ndesë, a si ishte, sa e gjatë, ishte këtë ju të shpa, me hodhësi, pra nuk po zjatën, për zdo gjë e interesoheshi. Pra ju bët agent i shtetit shqiptar? Sigurisht, unë nuk isha ardhur për atë punë, unë kisha ardhur pikrisht të shteti im, edhe nuk rezervoja asë gjë. Lidhur me pyetjet që më bënin. Do ishte e ulët nga ana ime tani të rezervuar. Po, çfarë kërkonin ata juve? Çfarë kërkuan ata juve ndërkohë? Ju kërkuan diçka? Jo, tani ata më kërkuan kështu. Që të me po zgjatem më shumë nuk e di se deri ku. Ku po kalonin ato ajo 7 ditë, unë fillova të shqetësohem. Edhe i fashë atij njeri me ato oficerë, po kalon tani ku unë unë nuk mund shkoj pasaj, veç të shkoj drejtë në hekura. Nuk bëj, nuk shkoj dot, nuk ruaj dot ilegalitetin. Atyre më erdhi njëri, i rëndë të shtu, me një këfityr të ashpër, edhe ullë atje për balmë, edhe filloj të me pjesë kështu me fjallë të rënda. I thash unë s'ka marrë dhe këtu për kërsenuar askush. Unë jam, jo tha unë, po të pjesë ta kështu, ti po na tregohesh trimi mau. Trimi, vërtet trimi e ti, se ju do të atë bërë një luftë ati, ju bësë qumësht, do të shironi Kosovën ju. Dhe se nuk më pëlqeo jo bisede ati, edhe shkoj aji, e të nesër me ne. Nuk më erdhi më njëri. Kjo pas ka qenë Asim Alikoja. Asim Aliko? Asim Alikoja pas ka qenë, më vonë e kam marrë, që erdhi herë të fundit. Të nesëm e një policë, më ndorën andej, te autobusi urban, nga autobusi te treni, nga me tren, në Sukth, nga Sukthi në Shijak. Ishte një qendër, emigracioni, që shëquaj qenë emigracioni në Shijak, ku më lidhëshin gjitha ta që kalonin kufirin. O, të quan atje, dhe më nuk të këthyën më pas? Jo, aty. A që i bjes të kam besuar? Në marë e punë, në shkova drejtë në Shijak. Në Shijak më majtën 4 muaj. 4 muaj e dishma tepër. Aty kisha një dhomë vete në 4 dytë. Ishte një dhomë e gjërë me 2 dritare. Atje një krevatë, aty një tavolin me 4-5 karike, edhe kisha përhetues një bashkëvend astimin i mërë me kuli quhej. A ishtë kishte 10 vjetë që kishte ardhë, para jasë 10 vjetë që kishte ardhë si unë. Por a ishte bretus? Ishte oficer, tani ishte major më duket mu me gradë. Më falë vetëm një pyetje, do me thënë nuk ju besuan është ideja, fakti që nuk ju lam të këthejshet më pas, nuk ju besuan... Jo, nuk është puna mos besimit, nuk është, ishte vendimi tyre, jo, unë nuk i kam hyra sa e ashtu, por i meri, më merte në pyetje ditë për ditë. Asë njëherë nuk më tha një fjallë të keqe, asë njëherë nuk më tha një fjallë të rëndë, ja gjitha sa i kohë. Vinte, më bënd të pyetjen, dhe nga njëherë më thoshtë, o gjok, a i shek të thinja, ata sërbet në i kanë zirë të thinja. Ka që ishte në biseda me i mërë me kulin. I kulën barë dhe jo, qarë, duhej, të thosha unë,
ne hodhësi shumë gjëra. Edhe unë mbaroja së shkruar, i hidhja firmën në fund edhe vazhdonte kështu për 4 muaj me radhë. Mas 4 muajsh vjen prapë, jo, më erdhi një herë një që më vonë ka marrë vesh se ka qenë kryetar degë diku këtu. Duhurse diku. Merri bashkë me i merri. Një shansë pyetjesh. Dhe ky filloi të më thotë, ti e di anglishtin. Unë vërtet unë gjermanisht merreja vesh dhe lexoja. Frëngjisht di edhe kisha dhënë edhe mësim frëngjishtin. Italishtin merreja vesh, lexoja. Slavishtin e dija mirë si shqipen. Po anglisht kur nuk kam mësuar, kur nuk kam ditur. Ajo, ti e di anglishtin, sepse ti po përdor këte shprehen ja, po ja. Po shumë këtu e kam nga fa noli mu, se kam nga... A ju shu kështu, dikur i thash ati i merët që ishte petus, aty i thash në këto kushe unë nuk flasë mu. Edhe e myllin, u detyruan ta myllin në të seancë. Dhe vazhdoj pasaj më vonë gjëra tjera. Ditën kur do të mylli krejt qëndrimi im në Shijak, kësha prap Mjavaq. Ka ti ishte edhe ky. Me sa të ky ka qenë kryetar dhe i ka nuk që qa ka qenë. E thashëm, ky është si dhe keq me mua. Shilë këtë unë, me këte unë nuk kam, nuk kam biset tjetër. Dhe se tha, shka gjitha këtë tha, është shoku unë, tha mosu ashtu, dhe tha tani tha ne, tha kemi vendosur që ti të zhvendosësh kënejt, mos rish më këtu, do të qojmë, tha, një vaqim, tha, do të qojmë në një vend, ku ti të kesh punë, edhe të kesh mundësi shkollë. Këto dy gjëra do të plëtsojmë ne si shtetë. Punë dhe mundësi shkollimit. Punë dhe mundësit e shkollimit. Mirë, unë ka që duhet, duhet gjithë tjetër. Edhe më tha, po do të kërkosh të rejmë, tha se ti nuk e kërkosh të rejmë politikë. Për nëshë, tha ne, në zjerim në kufi dhe s'kemi për jeshti për ty. Atërë më në të rova kërkova të rejmë politikë. Pa diktuana, pa një copë. Ashtu, vola firmën edhe e dërzova. Mirë, tani tha, me ka që tha jemi në regullë. Pas një dy ditë, shërën me morën mua, me një makinë, kamion qina, që ishe nuk e di se shfarë, jo, kamion të vogël, që ishin këta zisa. Edhe më quen në Tepelin.